Çfar e skandalizon shoqërinë tonë? Çfarë e bën shoqërinë tonë të reagojë ditët e sotme? Kemi parë që nuk na shqetëson më thelbi, na shqetëson vetëm pamja, madje me sa duket jemi bërë të gatshëm ta pranojmë korrupsionin, vjedhjen, çdo deformim tjetër të thellë të strukturës shtetit dhe shoqërore, por boll që të vazhdojmë të ruajmë ndoshta hipokrizinë strukturore dhe kjo do na bëjë të lumtur? Jam 100% me ty. Me këtë s'dua të them që ne nuk duhet të kërkojmë edhe një etik. Po unë, personalisht, jam për një etik jo të fjalës, jo për një etik të gjestit, sepse ne kemi krerët e shtetit ton që e kanë shkelur fjalën, e kanë shkelur gjestin, e kanë shkelur etik në stjelë dhe gjitha dhe fund-fundit shikojnë edhe si komik ose si njerëz të pranuar. Unë jam për një etik të thelbit. Pra, është ajo që the ti, ne të shikojmë thelbin e gjërave, gjërat që kanë rëndësi, gjërat që kanë peshë. Si bëhet një kalamaj gjyqtar? Pse institucionet rruga nuk reagojnë kur ka akuza që i trondisin themelet e drejtësisë? Ne reagojmë tani, jo vuri buskuj, jo kishte një bluzë me gjyra, jo kishte. Jo, në fakt, për mendimin tim, thelbi dhe përmbajtja, më falni, thelbi dhe forma ose forma dhe përmbajtja janë dy gjëra shumë të lidhura me njëra tjetrën. Unë mendoj që mendimi im gjithmonë, një gjyqtar në pozicionin e saj, e mbytur në dosje, në çështje realisht të rënda, ka mendoj, më falni, po një qasje tjetër edhe në formë. Dhe kjo që pandje ishte pjesë të minimalisht neglizhencës ndaj një situate shumë të rëndë dhe minimalisht neglizhencës ndaj pozicionit dhe postit që ja përfaqëson edhe çështjeve mbi të cilat ajo është ulur. Që do të thotë në këtë logjikë ajo përmbaj ajo formë na çon në një përmbajtje pak të dyshimt, mendoj unë. Për më ku e dim ne që ajo ka neglizhuar në sallën e gjyqit? Ku e dim ne? Domethënë ajo shiko, ne marrim me mend, në këtë rast marrim me mend, por unë mendoj që duhet të ketë një tjetër qasje ndaj marrim me mend, një tjetër qasje ndaj ndaj pozicionit. Njerëzit presin drejtësi nga institucion. Bëhet fjalë për zyrën, jo unë them, meqense bëhet fjalë për zyrën e shtetit, jo për makinën e saj. Ajo e makinës është tjetër gjë. Flas për zyrën. Po ishi patent, një sekond, domethënë duhen vetëm 10 sekonda. Ishi patent. Atëherë një pyetje, duke qenë se është kryetaria e gjykatës, mendoni që do të ishte normale që dhe gjyqtarët e tjera, duke parë shefen e tyre, të bënin të tilla gjëra dhe kjo të ishte normale, sepse gjithmonë kemi një shef nga i cili marrim sa mesazhe apo jo? Ajo nuk mund të kërkojë zbatimin e etikës nga të tjerët, por unë prap nuk besoj që këtu ka ndonjë shkelje të jashtëzakonshme etike sa për ta djegur në turën e drurëve. Nuk e besoj. Absolutisht nuk është për turë drurësh, nuk e thashë. Këtë të shkoj tani të zbardhëti atje, për këtë çështje mua më duket një soj se ajo shpreha të përdorësh topin për të vrarë mushkonja. E drejt. Në fakt, edhe unë bashkohem me Erionin, por do ta shikoja në një qasje pak më ndryshe. Shumë e rëndësishme është që raporti i individit me institucionin është raport personal, që do të thotë një individ i cili merr përsipër të bëjë disa role, dhe rolin e titullarit, kuptohet që duhet ta marrësi veten mirë, duhet të shikoj mirë se sa funksionon dhe si funksionon dhe se sa i aftë mund të jetë në të gjithë vendimarrjen që ai bën.